Se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për familjen Matjani. Do të flasim për këtë familje ku nëna e katër fëmijëve prej një muaji është larguar nga banesa dhe nga streha bashkëtorë. Çfarë ka ndodhur me këtë familje? Pse për të disatën herë kjo grua braktis bashortin por dhe katër fëmijët e saj? Për më shumë ndiqni materialin e përgatitur nga stafi i këtij emisioni dhe rikthehemi me një histori që trondit. Të dy bashortët janë pajisur me urdhër mbrojtje. Çfarë po ndodh aktualisht apo na ndjek zonja drejt për së drejti dhe çfarë ka për të kërkuar live në studion e emisionit Me Zemër të Hapur bashorti 52 vjeçar na ndiqni ditën e sotme në rrëfimin e këtij babai të katër fëmijëve. Ndiqni këtë material prezantues dhe rikthehemi menjëherë në studio. Sot në emisionin Me Zemër të Hapur do të rrëfehet një 53 vjeçar nga fshati Matjani i Lushnjës. Haxhiu është babai i katër fëmijëve. Ai prej një muaji kërkon të rikthej bashorte në shtëpi, e cila sipas tij është larguar pasi ka marrë urdhër mbrojtjeje. Çifti ka qenë në martesë për 26 vjet, por grindit e shumta kanë bërë që bashkëshortja të largohet. 53 vjeçari thotë se shkaku në fakt nuk ka qenë mosmarrveshjet, por dikush tjetër. Haxhiu rrëfen se ka kapur shpeshherë gruan, duke komunikuar nëpërmjet rrjeteve sociale me dikë tjetër. Madje ai e akuzon se ajo shpeshherë i ka sjellë në shtëpi edhe meshkuj të tjerë. 53 vjeçari rrëfen se gruaja e tij ka qenë dikur në martesë me dikë tjetër. Ndaj dhe fëmijët e tij janë regjistruar me emrin e burrit të saj të parë, pasi Haxhiu në atë periudhë kohe nuk ka qenë i celebruar me gruan. Sipas 53 vjeçarit, gruaja është larguar dhe herë të tjera nga shtëpia, por këtë radhë ajo nuk do të rikthehet. Haxhiu thotë se e ka kërkuar dhe nëpërmjet policisë së Lushnjës, por ajo sërish nuk është gjetur. 53 vjeçari thotë se ka tentuar shpeshherë të komunikojë edhe me familjen e saj, me vëllezrit, por këta të fundit i kanë shkëputur çdo ur komunikimi dhe nuk pranojnë të flasin me të. Burri thotë se e ka të pamundur të kujdeset për fëmijët, ndaj ka ardhur sot në studio t'i bëj apel gruas që ajo të rikthehet në shtëpi. Në këtë kushte ndoshta rikthimi i zonjës është i pamundur, sepse ne do dëgjojmë hapa sapi jo vetëm rrëfimin e zotrisë, por do mundohemi të kemi dhe zërin tjetër nga ana e telefonit të dëgjojmë arsyet që një zonjë nën e katër fëmijëve braktis jo për herë të parë strehën bashkëshortore, pse mbas 25 vitesh martesë dhe katër fëmijë ajo ka vendosur për t'u larguar nga familja. Me mua në studio zoti Haxhi Matjani nga fshati Matjani i Lushnjës, përshëndetje, mirë se erdhe në këtë studio. Prej një muaji ju thoni që bashortja është larguar nga shtëpia. Është larguar. Po. Mund t'i dim pak rrethanat e momentit të fundit që ajo është larguar, duke qenë se ju punoni me orë të gjata nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 9 të darkës. Çfarë ka ndodhur në familje? Si e mësuat largimin e zonjës? Unë ta kap nga fillimi, nga ngjarat që kanë e para. Jo, ato do t'i themi pas pak se më duhet të prezantoj panelin zoti Haxhi. Më thuaj pak ikjen e fundit përpara një muaji. Si ka qenë kjo ikja? Ikja ka qenë tash. Gjoja sukur kam rrahur unë. Pse gjoja sikur e kemi rrahur? Sikur kam rrahur, vajnë polici. Po. Vajnë polici, vetëm me dhënë gjukat. Po. Vajtëm gjukat. Edhe tha i tha gjukata, nda tha 15 që mos sufërkoheshim, mos të rishim lekë larg, po ke shtëpia. Po. Të rishim në shtëpi. Ajo erdhi motra, e mori lushje, vajtë tek motra, po. U largu. Tashi u largu, e merrën telefon. Çikshu, ajo iku nga aty, vetë Librash, nga Librashti erën Tiranë. Në Tiranë u zhduk. Në Tiranë është zhdukur përfundimisht. Fare. Mirë, është e kuptueshme kështu si ju e thoni dhe do t'ja sqaroj me qetësi ta kuptoni ju, pa. Por dhe ata që janë në gjendjen tuaj dhe që na ndjekin ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejtë. Pra, ju thoni që dhuna në familje nuk ka ekzistuar. Edhe pse gjykata e ka pajisur zonjën me një urdhër mbrojtje. Ju ka vendosur distancë në të njëjtën banesë që është e pakonceptueshme dhe kjo, dhe do ta flasim edhe me të ftuarit e mi në këtë studio se si janë fiktive ndonjëherë edhe urdhrat e mbrojtjes. Megjithatë, në qofse ju keni qenë dhunues, ju duhet dilni nga shtëpia dhe zonja së bashku me fëmijët të rrinte në shtëpi. Por nuk ka ndodhur kështu. Ju me sa duket e keni thyer këtë urdhër mbrojtje duke e telefonuar, nuk e di se çfarë ka pasur në këto telefonata dhe zonja ka ardhur në Tiranë dhe në Tiranë ka humbur të gjitha gjurmë, thoni ju, gjurmë. Të gjitha kontaktet me ju, sepse kontakt. Ndoshta është marrë në mbrojtje nga shteti, dhe ju këtë gjë nuk e dini. Ne ka fik telefonin, edhe do t'i themun, do t'i shpjegoj të gjitha. Mirë, do t'i shpjegojmë, se ju thoni nuk kam ngritur dorë mbi bashortën. Është kështu apo jo? Kështu.
Mirë, me mua në studio avokati Sajmir Lame, përshëndetje avokat, mirë se erdhe në këtë studio. Në krahun tënd Aurela Agalliu, psikologja jone e përhershme, përshëndetje Aurel, mirë se erdhe në këtë studio. Përballë jush opinionisti avokati Klodia Reçi, përshëndetje, mirë se erdhët. Atëherë, nga një mendim paraprak nga Aurela dhe tek zotrinjt me radhë për sa i përket kësaj çështje kaq delikate. Çfarë mund ta shty një grua Aurel të largohet nga familja nën e katër fëmijëve? Është një pyetje që na lind. Por me atë që shpjegoi zoti Agjina e kuptojmë që paska pasur një urdhër mbrojtje. Atëherë vis un jam gjendur në disa emisione me një tipologji të njëjtë, duke marrë shkas edhe nga emisioni i fundit që ka pasur polemika në rrjetet tona sociale. Shumë polemika dhe sa mirë që jam sot këtu se në fakt do doja t'i ktheja një përgjigje të gjithë atyre që kanë marrë guximin dhe kanë komentuar, ndoshta me profile të reme sepse sigurisht krijohet lirshmëria nga rrjetet sociale për të mos prezantuar edhe fytyrën e tyre dhe identitetin e tyre të vërtet. Por dua të them diçka. Ti je një profesionist dhe në rastin tim ti je psikologe, duhet që së pari të mbash një qëndrim objektiv. Pra të mos ketë një anshmëri. Në momentin që ka një anshmëri, cënohet cilësia e çështjes profesionale dhe vendoset në pikpyetje sa profesional mund të jetë një psikolog nëse do të mbante një anshmëri, sidomos referuar dhe ngjarjes fundit. Megjithatë ka shumë arsye pse shqiptarët gjenden në probleme të tilla familjare që pasojnë njëra tjetrën dhe janë thuajse të ngjashme. Mendoj se ne nuk japim sa duhet në familje. Familja sigurisht është e shenjtë. Në momentin që vendoset që të kurorzohen dy të rinj dhe të ndërmarrin atë nismën e krijimit të familjes, për cilën unë mendoj se është një rrugëtim i gjatë, krijohet një institucion me vlera dhe kërkohet shumë kontribut, shumë bashkëpunim në këtë çështje, mendoj se ne nuk japim sa duhet, nuk marrim përgjegjësi sa duhet. Dhe arrim pikërisht në problematikat ku pas disa vitesh, ndoshta në situatën ku është dhe zotria sot, pasi kanë kaluar të 30-ta dhe 40-ta, kujtohen të kthehen procedurës të divorcit, se ndoshta mendojnë që nuk gjejnë më veten te njëri tjetri, se nuk marrin sa duhet nga njëri tjetri, që në fakt është një absurditet. Sepse nëse këtë nuk e ke evidentuar vitet më përpara, domethënë të më të hershme dhe evidenton në të 40-tat e jetës, do të thotë që nuk i ke kushtuar rëndësi dhe nuk e ke parë këtë krijim të kësaj familje me seriozitet. Megjithatë, duke arsyetuar edhe faktin që ka një braktisje nga ana e nënës, femrat janë shumë të ndjeshme, femrat janë shumë delikate kur shkojnë në divorc ose marrin një iniciativë për t'u larguar nga familja, mendoj se kanë shumë mirë të menduar atë. Nuk largohen thjesht për diçka të vogël, do me thënë ka disa gjëra që mund të kenë ndodhur aty që një femër detyrohet të largohet nga familja. Pa dyshim që ka pasur arsye të cilat do të mundohemi të zbulojmë ditën e sotme. Ne gjithmonë kërkojmë nga të ftuarit tanë të tregojnë transparent, të thonë të vërtetën për derisa kanë ardhur këtu, që edhe ne të mos marrim një gjykim të gabuar dhe opinionet të jetë. Aurel, ti e di që nuk mungojnë asnjëherë vetëm në qoftë se pala tjetër o nuk pranon ose është e pamundur për ne si gazetar të biem në gjurmët e palës tjetër të kemi një numër kontakti, por sidoqoftë familjarët e tyre, zëri i tyre dëgohet në këtë studio. Pra, ne gjithmonë të dyja palët i kemi. Më pas, ballafaqimi i tyre i sinqert apo jo, varet nga vetë protagonistët dhe ne ndoshta e kemi atë nuhatin profesionale që më pas japim edhe vlerësimet tona. Avokat, do ndalojmë pikërisht te kurorëzimi për cilën do zbulojmë një detaj shumë interesant, folëm për një martesë apo për një bashkëtesë sepse çifti në fjalë ka 4 fëmijë, ku fëmia më e madhe është 23 vjeç, pra kanë 25 vite së bashku, por kemi zbuluar detajin më interesant që përpara 3-4 vitesh ato kanë bërë edhe celebrimin e tyre. Por ka ndodhur edhe shumë ngjarje të tjera në këtë familje, mbasi dy fëmijët më të mëdhenj, djali 23 dhe vajza 22 vjeç aktualisht, nuk i rezultojnë të jenë fëmijët e zotit Haxhimatiani. Këto thjesht në shkresa, për shkak edhe të investigimit të mirëfillt që ka bërë gazetare Eriselda Martini. Do ta themi pse, sepse ato janë gjaku i zotit Haxhi, po pse janë regjistruar në një tjetër trung familjar, këto do ta sqarojmë pas pak. Me sa duket, zoti Haxhi nuk pranon atë që Aurela e preku edhe e ceku në komentin e saj. Nuk po pranohet divorci nga ana e këtij 52 vjeçari. Mendon se është kështu?
Shiko, divorcin çifti kur e mendon se ka ardhur momenti që duhet të bëhet, le ta bëjmë. Por në momentin konkret këtu kemi problemin e fëmijëve që janë në këtë moment vetëm në mbrojtjen dhe kujdesin e Zotrisë si ashtu të Zotit Haxhi. Pra dy fëmijët e vegjël e përmendin 13 dhe 10. Problemi ai është i pari. Pastaj të gjitha të tjera të rregullohen. Prandaj ku e la dhe psikologja përveç se të mësojmë të vërtetën, që shpresojmë të dalin në këtë emision, çështja është dhe vendosjen e kontaktit. Të gjejmë ku është nëna. Të merremi vesh, të sqarojmë si do bëhet për fëmijët. Në qoftë se vërtet kundërshtit, mos marrveshje që keni si çift, janë kaq të mëdha të cilat ju nuk mund të gjeni fjalën, duhet të kërkoni ndihmën e personave të veçantë, ndihmën e njerëzve të familjarëve, në mënyrë që të gjendet një mënyrë për mirëritjen dhe mirëqenien e fëmijëve që janë të mitur. Ky është thelbi i çështjes. Pastaj gjithë të tjerat vinë. Okej, unë do t'ja kaloj. Po, faleminderit avokati, ishte shumë i prerë në mendimin paraprak, pa i dëgjuar të dyja palët në këtë studio, për të kaluar tek opinionisti jon, tek Klodian Nëreçi, Shoqata Antikorrupsionit dhe Detektivëve Privat. Po, faleminderit. Atëherë lini direkt kundërshtit e para se. Ajo që më vjen mendja është që rasti është i tillë. Kemi një urdhër mbrojtje. Kemi një femër të larguar. Kemi dy urdhra mbrojtje. Një e ka marrë zotria dhe një e ka marrë zonja. Jo, duhet jemi transparent për atë. Çfarë ka deklaruar policia për ne, Klodi? Një bashkëshorte e cila është larguar dhe ka lënë dy fëmijë. Gjëja para që më shkon në mendje është a mundet që një grua presupozuar e dhunuar të lërë dy fëmijë të mitur me dhunusin? Kjo është pikë pyetja e parë që më lën dyshime mbi shkakun. Nëse gruaja është marrë në mbrojtje nga shteti se në Tiranë ka humbur të gjitha gjurmët, thotë zoti Haxhi. Nëse është thyer mbrojtja nga shteti, cilat janë? Ka kërkuar ndihmë, çfarë ndodh? Mbrojtja nga shteti është o në qendrat rezidenciale, cilat dihet tani më së si, po funksionojnë dhe që kanë edhe sigurisht le të themi transpozimin se si funksionojnë ato qendra, që sigurisht marrin edhe fëmijët e mitur kur janë kur ka fëmijë të mitur. Për këtë do të lindë dy fëmijë të mitur. Pra ju thoni, në qoftë se është marrë në mbrojtje nga shteti, në këto rezidenca duhet të ishin marrë dhe fëmijët. Dy fëmijët. Ose do dilte këtu nga banesa. Nuk kemi para këtu, kemi para një urdhit më njëherëshëm mbrojtjes. Pra ne i ka thonë 15 ditë, sepse urdhi më njëherëshëm mbrojtje ka një afat, i cili pastaj duhet verifikohet nga gjykata mas 15 ditëve. Dhe kjo është ajo pika e parë, por do tani gjejmë atë gjë më vëmendje dhe sigurisht marrim edhe mendimin e palës tjetër nëse do bëti mundë gjetë pranishëm në po patjetër në emision. Sepse në me sa kuptohet nga diskutimi, pak a shumë jemi të gjithë në njëtën pikë, por do të parë nga rrugën e cilën ne zgjedhim të shkojmë tek. A mund të mbahet me forcë një martesë kur njëri prej dy individëve, dy bashkëshortëve kërkon të divorcohet? Sigurisht, sigurisht që edhe ligji ka përcaktuar që në çfarë është martesa në vetë, që është le të themi një marrëdhënie midis një burri dhe një gruaje që kanë disa detyrime dhe drejta reciproke, të cilat kanë bënë qoftë me besnikërinë bashkëtorë, qoftë me solidaritetin moral, ekonomik, social, të cilat nëse këto nuk ekzistojnë, atëherë shkojmë drejt një zgjidhje të martesës. Me as pa faj është çështje tjetër që e zgjedhin palët, por këtu bëhet fjalë për shkeljet besnikërisë bashkëtorë që gjithsesi ka një qëndrim. Klodi, e bëj këtë pyetje se ndryshe nga paneli përballë nesh, ne kemi pasur mundësi të paktën ne të dy, por edhe një pjesë tjetër bashkëpunues i stafit e emisionit Me Zemër të Hapur, të flasin më gjatë me zotin Haxhi Matjani. Dhe në momentin që ai ka mbritur në këtë studio, vetëm që do t'i bëj thirrje bashkëshortes së tij për t'u rikthyer, jo vetëm për dy fëmijët e mitur, 10 dhe 13 vjeç që ajo ka lënë në familje në kujdestarim vetëm të një babai që punon nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 9 të darkës, por ai kurseci nuk pranon divorcin që zonja me sa duket ja ka kërkuar dhe nuk pranohet nga ana e Haxhiu dhe Haxhiu në këto momente edhe më miraton, sepse janë fjalët që vetë Haxhiu i ka thënë në këto momente. Mund ta bindim Haxhiun që këtë zonjë nuk e mbajmë dot me forcë nëse tani ligji ka mekanizma ligjor të cilat si zgjidhet një martesë. O zgjidhet me mirëkuptim nëse duan të dyja palët ose zgjidhet me kërkesë njërit bashkëshort. Pra nuk ekziston ai koncepti filmave që unë nuk ta jap divorcin, nuk ekziston ajo. Se don ti nëse një nga palët kërkon që bashkëshortët duhet ndahem, atëherë është shkak i mjaftueshëm. Okej.
Mirë, ne do pyesim zotin Axhin nga momenti i njohjes, sepse thash edhe një herë ka shumë element interesant për të diskutuar nga ana ligjore. Çifti vërtet ka bashkëtuar për 25 vitesh dhe janë prindër të katër fëmijëve, ku fëmia më i madh është 23 dhe fëmia më i vogël është vetëm 10 vjeç. Ato vetëm përpara 3 vitesh kanë bërë celebrimin e tyre. Çfarë ndodh në këtë familje për ta shpjeguar edhe për gjithë ata që na ndjekin në transmetim të Drejt për Drejt? Dy fëmijët më të mëdhenj, dhe kjo është bërë fal investigimit që gazetaria Riselda Martini ka bërë, kemi një certifikat familjar. Nuk rezultojnë, edhe pse janë fëmijët biologjik të Haxhi Matianit, nuk rezultojnë në trungun familjar të tij për shkak se çifti bashkëtonte dhe nuk kishin bërë një martesë ligjore. Por zonja ka pas një martesë, nga e cila ka sjell në jetë një vajzë, e cila jeton sot në Itali, por deri në momentin që ajo nuk ka bërë zgjidhjen e kësaj martese, dy fëmijët e parë të Haxhi Matianit që unë kam në këtë studio, djali 23 dhe vajza 22 vjeç, automatikisht kanë kaluar në trungun familjar të ish-bashortit të zonjës në fjalë. Këto do të diskutojmë me të ftuarit e mi nga ana ligjore, por le të pyesim pak zotin Haxhi. Si e njohur me zonjën tuaj para 25 vitesh? Si u njoheti? Unë jam bërë me lajsëm me te. Me juftë unë, erën në këshpia, se një miku, me mikë, me misi, do e shu erëdi, ma prunë shpi. Tha këtu, këtu, bëmë pare, e doni njëri tjetër e dumë. E dumë, si që më bërë. Edhe... Ti e di që zonja kishe qenë e martuar më parë dhe nuk e kishe bërë zgjedhjen e martesës? Nuk di, jo fare. Nuk di, fare. As që kishe një fëmijë? As se di e fare, se se që ishte problemi. Ti vetë kishe qenë i martuar më parë? Jo, fare. Jo. Ti ishe një djalë beqar që po ishe në kërkim të një vajze. Ashtu. Dhe t'u servir pikërisht kjo zonjë. Ashtu. Po. Edhe kër erdhi, ma prunë shtëpi. Unë atëherë kam qenë tu i gjujt peshk. Po. Ne. Edhe kur vjen plaka, hajtë op. O të shonë hajti në shpi. Sa të këtu, këtu, dhe. Hashëm, që ishë me plakë, hashëm ka arë. Këtu, hashëm. Po mi, hashëm, dhe të vijin me plakë, hashëm, që të bëjë. E, aty, edhe ram një di. E, pronë aty, ne i të ke shpia. Pra, në momentin që vjen lajmë si, bashkëshorte në kishte me vete, bashkëshorte në tënde? E, më bashkëshorte me vete. Në më thë, lajmë si dhe një vajzë bashkë me lajmë si. Ti e pe, të pëlqeva. Në e më pëlqeu, edhe u më pëlqeu. Por qëfar diskutuat pra Haxhi, se ju thatë nuk u tërguaj sinqerë zonja që është që në martuar? Nuk tërgum, tërgum mrapa, hu... Sa më mrapa, sa më mrapa? Masi viti, kjo punë. Po kjo ka rezultuar diri para shumë vitesh, e martuar edhe pse jeton të me ty, e martuar me të zonjë. E diskutuaj, po kjo do të bëtë gjyjim, kishe frikë të vend të atje. Të bëtë gjyjim, korqë. Të bëtë shkutin. Edhe kishte frikë nga burri, kishte frikë të vete se të bëte gjyqin. Po. Ne, kishte frikë. Edhe unë, se të veproje në unë, se së më tërguaj që në fillim që e kam këtë problem. Dhe në basë një viti ti e mësove që ajo kështë që... Ne, mësove pasaj, edhe thashum, da bëjnë këtë, do ndahat në i, thashum edhe... Po nuk diskutuat pëse së kishtë të reguar atë që? Vonë, unë ta shumë vonë nga i, boni gjyji. Boni gjyji. Po ju ishit bërë me dy fëmi në atë këtë. Po pra, ishit bërë me dy fëmi. Kura ju bërë i divorcin, ju ishit bërë me dy fëmi. Ju më simi bërë më tepër, se dy fëmi. Po dy fëmi e të mdhenjë, kanë kaluar automatikisht në trunë kanë kaluar të ati. I ka kalu gjinë e civilja. I ka kalu gjinë e civilja. Dhe me shumë të drejt i ka kaluar. Është prezumim ligjor, pra ndaj kaluar. është prezumim ligjor, thot avokati, është drejt ligjore, mund të bëhet kjo gjë. Ati fëmijës, së prindëve të martuar, është babaj, është bashorti nënës. është prezumim ligjor. Po, atër. Nëma ish ka kaluar. Mirë, do të shpikojmë edhe më vonë, avokat. Atër, zote Haxhi, le të ndalojmë pak. Mbas një viti mësove që bashortja të kishte fshehur këtë të vërtet madhe. Ti vetë, qëfar i the në ato momente? Se nuk ngrihet familja mbi bazat e një gënjeshtre. I thash, oj grua, thash unë, i thash unë, mi qenë se që e këshu, thash pëse, pa kuptuje, pëse, se i silte vajzës, vajzë vogë, i silte, jo, po këte i silte, thash unë, oj grua, thash unë, si i silte? I gjuan të fëmive? I gjuan të fëmive, i gjuan të fëmive, i silte të fëmive. Thash unë, i thash unë, grua, thash unë, pëse i silte, thash fëmive, më thash unë, thash unë, mëllim së te, si fëmi, mëllim së, aje i silte, jo, ne po këte, pasaj unë, gjatë njohjes, pa njithje, se shumë. Edhe e majë, këshu, edhe kërë më thotë mu, thotë, këtu, këtu, këtu problemi, thash unë, një ndati me te,
I thoi e vlezit, i thoi e gjith, do të dvete e vlaj ma, se ka vla në ma, do të dvete në kosh. Kjo s'kish as lek, dvete të bote gjyji, as i gjon, s'kish të eze. Ajo pas pasje nuk e bën të gjyjim, pëse. Bien pra, nuk e bën do të gjyjin dhe duke mos pasur të ardhur ekonomika ku ti dëshiron divorcin. Po pse ish bashorti nuk e ka kërkuar asnjëherë divorcin me zonjën? Po se kërkonte ai të paktën. Nuk e di pse s'e ka kërkuar. A të dha arsye pse ishte larguar nga bashorti i parë? Ka dhënë arsye? Fare, asnjë lloj arsye. Kur filloi vajza nga martesa e parë të jetonte me ju? Se ju e keni rritur nga mosha 6 vjeçare deri në moshën që ajo ishte martuar. Çka i goca, çka i ka shtëpia ime, sa edhe ajo ashtu iku. Vojtë e mori në Zëbrak të Elbasanit, u martu në Zëbrak të Elbasanit, atje, edhe mori këte, edhe si që e mori, edhe futa në shpi, erdhe i shke shpia, pasaj u fut me tamën, me mu, gjithë, edhe i vinte, dhe andrej, vinte, i me ajo, i ku la fëmijën e ty, u bashku me Elbasan, dhe, i ku një Itali, i me, pra, vajza, edhe pse ishë rritur në familjen tua, ju thoni që ju arritët të martonit vajzën e bashortes nga martesa e parë, me gjitha të ajo la bashortin dhe u bashkua me disa djem nga Elbasani dhe ka vajtur në Itali. Punët e saj dhe të mos merimi me jetën personalet të... Nuk është objekti këti emisioni. Në 25 vite e martes, si ke shkuar me bashortën? Shumë mirë kam shku. Aja ka i vite gjy, sa ka kap telefoni, ki pronin telefonin goca nga Italia, qëtë herë, se u lidhi me na, goca u lidhi me një nga pluku Lushnjës, u lidhi me një nga pluku, erë, unë ishe në punë, punoj në punë, vindarkët, dhëtë, dhe unë, si për me, tha, vëkën furi kjo ashtu, mu e gru, thashtë, që kemë, mu vën mu, shtë, njëherë, se të flasë gruja e shumë, ka shumë, që ki e të shumë ti? Qa halë ki? Se shumë, që përbojmë? O, jo, kështu, kështu, ne i quni e ty. Se i bënd të e goca këto, me këtë quni, të gjara. Pra ju thoni që në martesën tuaj kanë ndikuar vajza e cila vajtin në Itali, vajza nga martesa e parë, kanë ndikuar? E, ajo ka bo këte, logorit e ti. Këte shërë, kjo pa bënd, edhe kjo do të mëllë di në fundë, që do të temu. A në vjen ky, edhe i këngruja të shi. Kush ishte ky person që erdi në familjen tuaj? Kush ishte ky djalë që mbriti në familjen tuaj? Jo emrin, qëfar ishte ky? Kush e solli këtë? Kush e solli? E sjell goca, nga Itali. Me qëfar pretendimi e sjell të djalë në familjen tuaj? Nuk e di. Kush ishte ky? Nuk e di. Shoku i vajzës? Njëri, bashkëshorti? Kush ishte? Pritë se do të shpegojmë. Kjo nuk ishte as bashkëshorti, as gje. E ka gjojë se kishe fshatarin e vetë nga Korça. Se ishë njënë me orgjina Korça. Shumë mirë. Ky quni. Edhe lidhët me këte. Me kë këte? Me këtë qunin. Ajo vajza e... Vajza që ishë një tali. Ashtu. Vajza që ishë një tali. Lidhët me këte. Lidhët me këte. Edhe gjëbon, merë telefon këte, vjen këj i dite, erët nata, e majta si njëri. E majta si njëri në shpi. I dashuri i vajzës e gruas tënde? Jo i dashuri. Por qëfar? Ishtë shumëj. Qëfar ishte pra, që ta kuptojmë, haqë? I njori. I njori. Dhe ti e bajtë një natë, po që lidhe kishe me bashorten tënde, të luta? Për të prishë ekuilibrat të familjen? Për të prishë ekuilibrat e mija, për të prishë... Të gjona. Mendon ti se kam prishur e kujibrat? Jo, e kuptova se. Pse e kuptova? Ime logoriteti. Kër iku kjo që iku një tali, ky e merë goza këte në telefon, këte. Këte djalin, po. Këte djalin, edhe dalin të dy e presin grun, e presin ati ke avioni, se i ke në avion, e presin e tje, edhe kër una, si mës vazhdimit, si mës ndjekjes, si mës si me zëse, marë gocën e vlajt tim, si me telefon, shu. Thash vese të shofi herash, se që bonë, da që t'vinë, da që më zvinë. Se i hoqë është presat. Pra kjo i njëri vajzës e erdi për të marë bashortën tuaj që është nëna i vajzës dhe për të quar atë në Itali. Po, pritim e... Këtu nuk ka absolutisht asë gjithë keqë. Pritë se do të shpikojë ndirë në fund. Pritë më ndërë prej. Edhe, thash gocës, thash më shikuje herash, adhe shikuje. Këte, qa e së më shifte mu, po manda telefonën shumë në shifje. Këte, në masë ndikis.
Ky çuni, pastaj vetë ke jati këtë çun. Mhm. Më thotë jati, thotë të çka ke ti bab. Ajo vujti gjoje për të marrë këtë çunin, gruaja ime. Mhm. Don Selmova italiani. Mhm. Me an telefonit, po. I thash këtu këtu. Ai se majti, nuk e majti 15. Nuk e majti. Në Itali. Se e pa vetën se nuk e zhu. Nuk e majti. Edhe këtë çunin do të ta merrte për vete. Kë do të merrte për vete? Gruntime. Gruntime. Do të ta merrte për vete. Vot e ke jati. I tha jati. I tha jati. Bir. Mos bën këtë loja. Ai më thot mua në telefon. Tha ja gjin un plaku. Vetëm pas e hoqë kohën. Për këtë punë. Ti mendon se gruaja jote ka filluar një lidhje me këtë djalin? Me këtë lidhje. Që ishte një uri vajzës së? Me këtë lidhje, un jam i bindur që kjo. Mirë, nuk dua zoti Haxhi të merremi me vajzën e zonjës. Pse nuk dua të merremi me vajzën e zonjës? Sepse ajo ka jetën e saj. Ju vërtet e keni rritur nga mosha 6 vjeçare. A di se ka jetë, por, nuk duhet të merrem me atë. Të lutem, mua më shqetësojnë shumë të katër fëmijët e tu. Po katër fëmijët për dy fëmijët e rrugës. Se djali i madh 23 vjeç punon çoban në Greqi. Na. Vajza juaj, që është 22 vjeç dhe mua më vjen keq që e përmend në këtë studio, ne. Ka përfunduar rrugëve. Rrugëve pra. Ku është vajza? Të flasim për vajzën tuaj, për fëmijët e tu. Ku është? Se të flasim për vajzën në zonjë, sa ka jetën e saj. Unë polici kam vajtur për gocën, kam vajtur ku të mund. Policia thotë, do kërkoj me të ne, thotë. Po pse mos ta kërkoj policia? Do kërkoj me të. Po ti pse mendon se vajza jote ka përfunduar rrugëve? Pse nuk i mendon që vajza jote? Vetë kam dhënë vetë me veshje, ka dhënë edhe gruaja, se ça disfate po mëson goca. Edhe ça përtitis ka dhënë goca në telefon. Po ndoshta vajza jote mund të ketë filluar jetën e saj. Jo, absolutisht nuk ka përfunduar rrugëve. Pse më? Jo, e mendoj këtë se kërthoshte, më thoshte gruaja, thosht nuk bëhet kështu. Zoti Haxhi, sa vite ka vajza që është larguar nga familja? Po bën 3-4 vjet, goca. 3-4 vjet, dhe ti nuk e ke kërkuar asnjëherë vajzën? E kam kërku. Policia thot, ku ta kërkojmë? Ku ta gjej? Zoti Haxhi, ku braktisit, ku vete? Zoti Haxhi, të lutem, për të qenë transparent me ty edhe me teleshikuesit, gazetarja Eriselda Martini është lidhur me policinë. Dhe unë dua të deklaroj fjalë për fjalë atë që ka thënë policia. Për familjen tuaj, që jeni shumë problematike, policia ka thënë, ka dy urdhra mbrojtje, një e ka marrë zoti Haxhi dhe një e ka marrë bashkëshortja e tij. Nuk ka thënë asnjëherë policia, nëse ju keni shkuar dhe keni denoncuar që vajza është larguar nga familja. Kam vajtur. Dhe ku gjendet vajza? Të lutem, ju thoni keni vajtur, unë do të ballafaqoj me policinë çfarë më ka thënë policia mua. Dakord. Ndërkohë policia ka thënë që për zonjën, që emri nuk e kemi përmendur të bashkëshortes suaj deri në këtë momente, është shpallur në kërkim në qeshor të 2018-s. Është pikërisht një denoncim i bërë nga ju, sepse unë jo më kot e thashë zonja është larguar disa herë nga familja. Po. Dhe me 22 korrik të 2018-s, një familjar i saj ka shkuar dhe ka tërhequr denoncimin se zonja ka deklaruar se ku është, pavarësisht se ju nuk e keni ditur se ku është. Por një familjar i saj ose vetë zonja ka shkuar dhe ka tërhequr kërkimin policor. Më kuptove? Të kuptoj. Përveç dy urdhrave të mbrojtjes dhe denoncimin që ke bërë vjet, nuk ekziston që ti të kesh bërë denoncim për vajzën, që ti të kesh bërë denoncim përpara një muaji për largimin e bashkëshortes. Përpara se të zinte gruaja, përpara se të bëshin betatat. E kam bërë përpara këtë, unë përpara. Po mirë, edhe unë në policisë kam kërkuar të dhënat për familjen tuaj këtë 10 vjeçar të fundit ose këtë 5 vjeçar të fundit, dhe vetëm këto rezultojnë. Domethënë, kërkimi policor në qershor të vitit 2018, vitin e kaluar, dhe që është tërhequr me 22 korrik, dhe një urdhër mbrojtje i juaj dhe një urdhër mbrojtje i zonjës. Sepse folëm për vajzën e zonjës, që ka jetën e saj në Itali. A di. Dhe nuk dua ta diskutoj më vajzën e zonjës, se nuk është objekti i bisedës. Mua më ndihem se në ata fëmijë që ti ke sot në shtëpi, 2 djem, 10 dhe 13 vjeç. Nesër është një qershori. Është kështu apo jo? Atyre ju mungon gjëja më e rëndësishme në këtë jetë, nëna. Mungon, ajo të çfarë ka detyruar? Se ta marrën fëmijën me dalin xhadat atje. Dhe gjë lagja. Ta marrën kurrizën ta natën. Pse? Çfarë kam unë? Çfarë detyrimi kam unë që të marr fëmijën ta natën, dalin komshit, dalin gjë lagjet, i japin piskota, i japin gjora që të çojnë fëmijën. Çfarë nëna është kjo? Këta fëmijë kanë gjithë natën për nënën e tyre. Çfarë ai vogli? Ja, marr kurrizën, ta natën xhadat, dalin xhadat atje.
Si të bën? Ja, për këtë do flasim. Ja, çfarë t'i japim fëmijës? Ç'a ti them? Unë s'kam astar asgjë. Komuna asgjë. As shtëpi asgjë. Dhe çka gjenë se ç'a gjenë jam unë. Ç'a gjenë kritike jam. Këtë. Mendon se këto kushte kanë bërë zonjën të largohet? Apo ju keni vërtet keni përdorur dhunë ndaj zonjës? Dhunë jo. Dhunë jo. Dhe maq, jo, sa ka bën ajo? Sa ka bën ajo? Çfarë do thotë deri aq? Se ke ngritur dorë zoti Haxhi? Jo, llogoritë e tij. Nuk kam ngritur dorë, unë të do të shpjegoj më këtu. Ajo llogoritë e tij, radhën e parë që kanë bërë gjyqin. Ka qenë derë, po se kanë derë dyrë të mira. Kështu. Po. Kapa derën, se mbyllën derën. Mbyllën derën, tash mirë, tash. Kapa derën kështu, ngrita derën kështu, i ra dera këtu. Po. U kpu dera, se ndaj se nuk janë dyrë që janë dyrë kështu vendume, janë dyrë kështu. Ju mendoni se ka qenë një aksident, ajo e ka përdorur sikur ju e keni rrahur. Sikur e kam rrahur. Vojta, vojtën në prokurori, vojtë çuni, vojtë plaka ime, vojtën në prokurori, në therë prokurori. Pse prokuroria, pse s'më thirrën në muve që të ballafaqonte me dhëmu, të më thirrte dhe mu që të kishe i arsye. Pse ke bën ti këtë? Po hret grun, hret plakën teme, ani marrën çunin, merr motrën vet ajo, merr çunin, anë merr këtë. Anë futën me çunin, ata mësojnë çunin e tjetë, çuni thot çfarë do të thotë fëmijë? Se pra, fëmijë. Është marr dëshmia e fëmijës. Po ne marr dëshmia e fëmijës. Nuk keni thirr asnjëherë. Unë s'jam thirr. Me thirrën, dash kartën e dinitetit atje. Po. Dash kartën e dinitetit, as çfarë as mbytën as gjë. Hasi se prokuroria. Mirë. Do rikthehem pas pak, zoti Haxhi, sepse është momenti ne të lançojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, duke shpresuar që në pjesën tjetër të dëgjohet edhe zëri i kësaj zonje e cila ka lënë pas dy fëmijë, 13 dhe 10 vjeç. Ju e dëgjuat 52 vjeçarin që thotë në 12 natës djali 10 vjeçar kërkon nënën. Prandaj këtu do të sensibilizojmë zonjën të shkojë në familje të marrë këta dy fëmijë ose të kërkojë ndihmën e policisë dhe policia të marrë dy djemt dhe t'ia japin zonjën nëse ajo publikisht ditën e sotme jep jo vetëm sqarime pse nuk kërkon të jetoj më me babajnë e katër fëmijëve, por njëkohësisht të marri përgjegjësitë e dy fëmijëve, të paktën djalit 10 vjeç që kërkon çdo natë nënën duke qarë rrugëve të fshatit Matjan. Ndjekim publicitetin dhe rikthehemi pas pak. Miqtë mi jemi rikthyer në transmetim të Drejt për Drejt. Ndoshta zoti Haxhi Matjani, 52 vjeçari babai i katër fëmijëve, nuk arrin të artikulohet ashtu siç duhet tek audienca, megjithatë në këtë studio mirëpriten të gjithë qytetarët që kanë nevojë për ndihmën ligjore dhe psikologjike të të ftuarve të mi. Ktu ndërgjegjsojmë dhe gjithë ata që po na ndjekin në transmetim të Drejt për Drejt, që nga këto histori edhe mësohet dhe japim apel sensibilizues të mos dhunohen gratë në familje. Zoti Haxhi ka mohuar faktin që ta ketë dhunuar bashkëshorte, ndërkohë mua më vjen keq zoti Haxhi, të të them që nuk e di deri ku duhet besojmë ty. E them këtë gjë duke marrë parasysh që kemi disa ditë në kontakt së bashku, kisha besuar zoti Haxhi se me të vërtetë mund të jeni i pafajshëm në bazë edhe të dhënave që jep policia. Por un kam një person shumë të rëndësishëm pranë bashkëshortes tuaj, sepse ashtu si edhe ju e keni telefonuar disa herë bashkëshorten, ajo nuk është përgjigjur, numrin e saj të telefonit e ka të fikur, unë nuk e di ku gjendet në këto momente, por jam dakord me atë çfarë tha opinionisti, që në qoftë se është marrë në mbrojtje nga shteti, nga policia dhe është në qendra rezidenciale të grave të dhënuara, pa diskutim që edhe dy fëmijë, 13 dhe 10, djem tuaj do ishin me nënën. Nuk e di pse ka bërë këtë zgjedhje zonja të largohet duke mos e kthyer më kokën pas, por sipas të dhënave të familjarëve të saj dhe në këto momente unë do doja që edhe të ftuarit të shikonin në pak edhe reagimin dhe gjuhën e trupit të zotit Haxhi, ju për ty për të kurun ju thash. Kam një pjesëtar të familjes së bashkëshortes tënde në lidhje telefonike. Ai pohon që jo e keni dhunuar, por e keni torturuar bashkëshorten tuaj. E dëgjojmë zotrin në fjalë? Dakor. Alo, përshëndetje zotri. Përshëndetje. Në radhë partë falenderoj, deri në këto momente nuk kam zbuluar se kush jeni, ju jeni vllai i zonjës në fjalë, nuk e kemi përmendur emrin e zonjës, kemi përmendur vetëm emrin e zotit Haxhi Matjani, i cili është me mua në këtë studio dhe ka fshehur portretin tek teleshikuesi. Patjetër, jam i vllai. Po, por faleminderit që pranove ftesën. Si ka qenë marrëdhënia e motrës tuaj me zotin Haxhi? Marrëdhënia e motrës time ka qenë lidhje me skesh faktikisht. Po. Por motra ka qenë martuar me kosh, që të fare. Po.
pavarësisht se erdhin gjërat mbrapsht. Moj Azim, unë në shtëpi Azim kam qenë gjithsej 2 herë. Në 25 vite vetëm 2 herë. Kam qenë 2 herë të ndarshëm në zorë, me e pa motrën me atë gjendje. Kuptoj. E kam një mu, ajë se kam pas mundësi, dhe unë kam familjen time, kam vëllezërit e mi, kam motrat e mia. Pa. Kam një mu dhe sagatin në shtëpi, tjetër, atë vogën. Pa. Me kam beglit prindit. Pa. E kam logiku, sa herë i kam vajti, kam fort një shtëpia, kam qënë ke motrat e tje, kam thonë logi, mos shumë, isha për fitëri, i thësht, do të punosh, do të mash kalamajt, një gose ke në rrugët, kalamajt i ke pari i su, duhet të punosh, duhet më të sinjesh, gjallin e ke një zërë të safish, i në gëjhi, a bje lek, a zbje, punë e juj, nuk e ti, nuk kam të hymë e këta punë. Unë mund me moj një herë, dy, tri, ke një gjenë se ka marë, ma nuk ka ku vete, se i tërinë marë. Bilis matra për zajnë është, bo ma te për se zajnë. Por unë nga gjithë matrat, ata e ka ma fiksin edhe ma gjenje ekonomike që nuk e ke i tenë, po që është shpia saj, edhe një kafsh nuk mundon që të rinjë nga gjenje. Një kafsh një është kafsh, edhe motrën i me kafsh në Tiran, pa? E kam kuru unë, pa? Me motrën tjesë, me lekët e mija, pa? Kam edhe për doktorat, nuk është përgjish, asa gjiu, asë kalamajt, asë njëri, asë farë, asë fisë, përveç e unë edhe motrat e mija, tjera. Kufta? Eshtë në apa, se i pune. Pa si që i kam pakujta i sa kam pas mundësi i motrat edhe na kemi majtë me djesën tonë, por aji nuk është njëri i përve. Se tuk e bëjnë trunë kalamajt, tuk e vra dhe tuk e mohua tje, jo pa e vra u lova, jo pa e vra u kjo, është herë 2, herë 3, motrat e ka shenë kurisë. Është në zime kovdet. Ata e thrashe gjyjë, më morën edhe gjyjë të mund të vinë gjyjë. Që të vinë gjyjë, ku që i tete saj për sot? Ja e rinë gjyjë, ja e vrave rrugës. Ku që ma bëjshin, pasaj shteti, zirë lajme të pasaj. E mo, kisha urë në mbrojte, jo përse se mbrojte, jo përse se banë, përse këshu banë gjërat. Me marketim qa, me që unë kishpia dhe e vrame të urte mija. O ma mje të avrasur atë herë, po që se të avrasaj, se të avrasaj. Ska përse e vrejt e modrë në time, se unë se kam në modrë e ditë, asë me vra, asë me vrejt. Ja i kjo se kam në modrë e ditë, ata vetë janë përqy, vetë janë marë, vetë janë bo, po nuk ka shanse e me modrë në time, ta të të rojnë. Sepse, modrë e imi ka rriti dyna galamaj, të rriti dyna galamaj, ma da kushte, si ska dhe turë që i delë të lëzoj, a i delë të lëzoj për një sot bukë, jo delë të lëzoj për të kërku modrë në time, se ska shanse me modrë në time. Ta mami të vdesa e modra ime se sa fjetë gjallë. Më falë, zotë i Kastrioti. Po flasim për nënën e 5 fëmijëve, se motra juaj ka dhe një vajzë nga martesa e parë, dhe po flasim si kur motra juaj të jetë një send e nëzirë në Ankan, se kush do të avrasim më përpara. Të lutëm, zotë i Kastrioti, mos japim këto mesaje ditën e sotme. Ajo zdojnë ka të drejtë e jetoj. Si më sepë të mesajë, disa herë ka kësënoj, disa herë ka dalë me fikëri me spadme. Pa dyshim, letjapi mesajë në ditën e sotme dhe policia për kace letë marri masat të ndaloj këtë njëri dhe pse jo edhe të adënoj. Zotë i Agjia, shusë ju thoni, duhet ishte i dënuar. Nuk e marrë masat policia për këtë njëri dhe kalon të lirë dhe ka vajtë se ka njërë në luqe e... Të lutëm, Agjia, është fjala e Kastriotet. A mund të më thoni, zoti Kastriot, pse keni lënë motrën të torturohet për 25 vite, pse? Një minutë. Pse kam lënë motrën? Po. Motra, atë rrugë kërkoj, atë rrugë gjedi. I thash, mos e merë për mua. Qëfar do të thot atë rrugë kërkoj? Ju tha që e martuat me mblesëri motrën tuaj. Mirë që a dha të haqji unë ju, por të pak të mse e latë motrën. Që a dham në aja bon tjive të haqjin, se të kishe për mua se i bje kur. Po kush e ka bërë, zoti Kastriot, kush e bëri këtë? E ka bo një kafdega ja, përshin.
E një fazi shumë mirë. Kur do ta kuptojmë që gruaja shqiptare, vajzat, motrat shqiptare nuk janë sende në ankan për të shitur dhe për të dhënë njeriu në parë që i del përpara. Kur do ta kuptojmë na? Dhe më pas jeni në këtë studio, Axhiu thotë jam bashorti, kam të drejtë ta dhunoj. Ju thoni që Axhiu e dhunon dhe më mirë ta vras vetë motrën tuaj, nuk duhet kurse si të japim këto mesazhe. E kuptoni rolin e gruas në shoqëri, e kuptoni apo jo? Unë rolin e gruas e kuptoj shumë mirë, por gruaja ka i fare drejtë, se ku të rrit ka dhe kalamaj, edhe pesh kalamaj. Edhe sot u bë keq e motrën? Jo, absolutisht, kush e tha që është bërë keq e motra juaj? Absolutisht. Gjithsa e ka rraf edhe e mohon pasaj sot e rraf e vreu lopa. O zoti Kastriot, pse e kam Axhiu në këtë studio? Ju si vlla këtë gjë mund kishit bër. Ta kishin ngritur në këmbë policinë, të kishit ardhur në këtë studio, bash ta kishim denoncuar këtë njerëz, të ishte prapa hekurave. Po pse sa e ka vënë motrën në policinë se ka fishkëllë njëri? Zoti Kastriot, në fakt e vërtetoj edhe unë, sepse ne kemi marrë policinë, e cila ka deklaruar që ka dy urdhra mbrojtje. Një e ka marrë Axhiu dhe një e ka marrë motra juaj. Dhe shpallje në kërkim të motrës tuaj në qershor të 2018-s. Dhe më pas në korrik keni shkuar ju si familjar që keni tërhequr denoncimin vjet në korrik. Kush ka vajtur në polici? Ju jo. Nuk kam qenë fare, asnjë nga dhëruar me këtë gjë fare. Mirë, ku ndodhet motra juaj në këto momente? Pa na dhënë një destinacion, a është mirë të paktën? Motra është për qef, si kokrë e mollës. S'ka si problem, ka sa probleme me fytyrën që i kam bërë para se nuk do ndihan. E kam ndihmu. Është mirë, nga shëndet është mirë, i vinë keqë për kalamajt, unë faktikisht i kam thanë ikë ke kalamajt tuj. Unë më vla, më ka thanë ma mirë më vra më mërë, do më marrë që qafë të do më vratë, se nuk ka besë e feje, se nuk me ka për e të pare, e ka gjitha herë ka thanë. Zoti Kastriot, më vjen keqë i digjoj këto fjalë, por e para punës njerë më vjen mirë që zonja është mirë me shëndet. E dyta punës, ju thatë që është si kokra e mollës. Ti është si kokra e mollës, vërtet një zonje torturuar, vërtet i kërcënohet jeta, por të lë pas, dy djem, kur djali 10 vjeçar, del rrugëve të fshati, duke kërkuar nënën në 12 natës, kjo është e pafalshme. Po më nëmë, ja marim nënën vjeçar më djemë fshatë. Jo, të marim fëmijët. Jo të marim nënën të rizikoj jetën, të marim fëmijët, Zotë Kastriot. Të marim fëmijët ja qojmë nënës. Të marim këta dy fëmijët ja qojmë nënës. Po, kalamajt nuk i marrës, nuk e kam marrë me kalamajt e kërë kam qurë tje, kam qurë pa kalamajt. Kalamajt e bojnë me një janë i kërë rafit i majnë kalamajt, nuk majnë kalamajt e dy janë, dhe aqë i matjanit. Pra, qëfar do të thotë, Zotë Kastriot, që motrën tuaj po e mbani ju? Po, normalë i do të amaj. Do të mbani ju? Po, me dy fëmijë, qëfar do bëhet? Po, fëmijët ti marri, ati ti shojnë ati ku kështia fëmijët, ku shojnë Zotë me i majti ati. Pra ju jeni dakord si daja e fëmijës, e keni pyetur motrën tuaj në qofë se kërkon t'i qojnë në institucion fëmijët? Po t'i qojnë në nëse, kush të t'i majtë fëmijët? Po s'ka fëshime e majtë kalamajtë. Ju t'i mbani ju, Zoti Kastriot, nuk po ja u kërkojmë këtë gjë. Motra juaj sa vjeqës, është në gjëndje t'punoj motra juaj? Po gjenë motra ime shtakate, e ka masakru kompeta i si njëri. Pra e ka lënë shtakate Axhiu? Po, normal, e ka shtakatu në gjë gjë. Dhe nuk mund t'i mbaj dot fëmijët? Po ku ti majtë mire, ma e ta bion motërën televizion, dy që ta shofës motërën time, ti vështuën në kohë. Ky është mesajë më i rëndë që mund nga vinte, Zoti Kastriot, në këto momente që dy fëmi të vejgjër, 13 dhe 10 vjeqë, të qohën në institucion, sepse nëna nuk është në gjëndje, për shkak të dhunës barbare që babaj i tyre ka ushtruar në daj nënës, dhe babaj e shikojmë se në qfar gjëndje është, nuk mund t'im bajt do të dy fëmijët, dhe jemi dhe në Pragë dhe në vigjilje të një qershorit. Imagino qfar mesajë po japim ditën e sotme. Gjithsesi, unë dua të edhe bashkëpunimin e stafit të këti emisioni, gazetarës Eriselda Martini, të lidhemi me shërbimin social dhe në mënyrë të menjëherësh me këta fëmi të rehabilitohen në institucion, sa po të pytet babaj dhe nëna. Zoti Kastriot, mund të lidhemi telefonikisht me motrën tuaj në përmjet numrit tuaj të telefonet? Jo, për momentin jo. Për momentin jo. Mirë, mendojni gjatë se zëri i zonjës duhet dëgjuar në këto momente, drejt për së drejti, ta pyesim edhe për fëmijën. Unë falenderoj se ke hedhur dritë mbi një ngjarje të jashtëzakonshme me mesazhe dritëruese. Faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit. Axhi, e shikon se ku të çon ballafaqimi i këtij emisioni? Jo, do flas këtë me. Po. Se do flas këtë se unë kam porosit Kastriotin. Që o fillon për merët gruja këshu.
Mos janë paranojat e tua, zotë Agji? Jo, fare, s'janë fare. Nuk janë fare, i kanë numrin e telefonit, të gjitha llafet që kanë folur me atë. Po shenjat që kanë në trup bashortja juaj? Ka shenja në trup, ka sireut i foli për shenja. Për shenjat, për shenjat e prazi ka sel lopa, ajo që tu kemi lopën, edhe i sel lopa këtu. Një herë i ka gjuajtur lopa, një herë i ra dera. Nuk janë rastësi këto në jetën e një gruaje. Kastrioti ka marrë përsi për ta mbaj motrën e ti, por më kanë mbetur rrugve dy djemt e zonjës. Ju të regua që djali 10 vjeqar kërkon dhe qanë nënën në 12 natës. Qanëj, edhe mu ndohet e dosë, nuk në nda. Je në gjëndje ti mbash fëmijët? Ha? Je në gjëndje ti mbash fëmijët? Do ti ma, që do bojnë? Qëfar të bojnë? Se e nënës ke i praktis nëna, i ke ka praktis dy herë, qëfar të bojnë? I rizikohet jetë agje, ke kërcenuar me jetë, thot Kastrioti. Qysh me jetë? Nuk e këndërshtove një moment, jo, Kastriotin. Po të theme pra, se të shpiguove si ka qenë puna. Se të vitë merë atajo, me njerëz e tjerë mu, unë qëfar të bojnë? I me lidhët me Ferakun mua, jo? Qëfar të bojnë? Po që lidhje me Ferakun, a zonja është në shpinë e Kastriotit? Po, shpinë e nuar, ka kryer operacione. Po, pse vinë këto, se merët ajo, merët me këto tjerë. Unë, qëfar të bojmë? Edhe e lëmërë Kastriotin, i themi Kastriotit, o Kastriotit, këtu këtu motra jote. Pse së merë Kastriotit, kërë mora unë telefon, që e mora unë telefon, o Kastriotit, hajte këtu, i thash, këtu këtu motra jote, hash. Këtu këtu motra jote. Pse së merë Kastriotit, kë shpia? Të bëjmë edhe një lidhje telefonike me zotin Kastriot? Lidhje Kastriotin, të flasëm Kastriotit. Okej. Në qofë së është e mundur e gja, le të marim edhe disa detajet të tjera të një balafaqimi, midi zotit Haxhi dhe zotit Kastriot. Se i ka nëmë telefonit, të nuk të rejnë ty. Ja, të bëjmë gati këtë lidhje telefonike. Nështë. Ndoshta balafaqimi në zirë të vërtetën. Dalës. Zotit Kastriot, jeni përsëri në lidhja? Po, patjetër. Janë disa pyetje që vetë Haxhi u kërkon t'ju bëj. Ju ka lajmruar disa herë për disa persona që vinë në familje me cilët Haxhiu pretendon se motra juaj mund të kishte një lidhje. Ne nuk e dim se kush janë këta persona. Haxhi, çfarë ke për t'i thënë Kastriot? Jo, po të flas kështu në qiro, të thash, të paralajmërova, o Kastriot, thash që këtu, me thejmë unë veti që i me pleqërije jetët ju? Ha? Me thejmë unë që... Aja motra i me këti boshi gjelosë. Një minutë. Ja pra ta të përgjigjet Kastrioti, po. Përgjigju. Ta merë me një ty për ti dhe ja që qenë, qenë të mua betër bërshë. Pa qenë të mua betër, pra qenë të mua betër, ja pra mua betër, si bani mua betër. Për ta u të fa një mojtë, ku shvete me motrën ti, ma e ki, e ke pati, duha të anë që duhe kema. Pra ne për të flasë, që të kam fare lëmru. Numërët e telefonit është një bifshiu të gjithë. Që është këmë atë dëmoji? Pa e pa në numërët e telefonit muve e bifshiu. Pse e fshiu numërët ajo se të bënd të këtë punë? A bënd më të gjonë? A gjitha, digjojmë Kastriotin se nuk e lëtë flansi. Po, zotë Kastriot, digjojmë. Po, të digjojmë. Po, të digjojmë. Të erë kështje për vitëri. Erë. Brava. U gjitha në gjumë? Në gjete. U ngjitha në gjumë? Në ngrajte. Shumë bugë. U thashtë, mos bëj i kërë në njëjtjeti, mos bëj i budave i gje, shkoni, më faqë. A shumë ndërtu djetën, pak në rishin të kalamaj, keqë mirë, mos i me njëjtjetin, se unë nuk kam që të bëj zaj. Asë me unë i mu ma kërë, po pa dhe mundësi, do unë i moj, shpa dhe mundësi, nuk unë i moj të. Dakord, jam me këte. Një sekundë, të marrë e në porti. Se unë i kam një për mbesa, nuk i kam hasë. Si të që ti vim puna. Po që ti, njëte me që të zinë, merë kalami, ditë busjolli, nuk ma nga lamajt me kalam, nuk ma gjuhe me kalam. Jo, kam qenë punë. Ore, kam qenë punë. Jo, kam qenë punë. Një sekundë. Po ishe modra në Tiranë, ku si hoqë i halet të nga Tiranë? Ku? Nuk po që ishtë të mu. Kur që e gotësën, ajo dhe që... Gruen Tiran. Sikur që Gruen Tiran, a e bona e pejnë nga fytit? E? E bona. E bona. A qem të dy neve që i dhashun 100.000 lek doktorit, që i 50, një minut, 50, do, prit, 50 e eve, the 50 me jep mu, me fut në gjep, një minut, 10 sekund, 10 sekund ti. Me the mu që i jep mu, 50 ti, ti ma ju, 50 ti jep mu. Se në ajo që s'kishe lek mu. E, edhe... Ata letra, ku që i mdojnë i letra? Që letrash? Që letrash, ha?
O kastriot, o kastriot, jini kapim, je shumë kapim, je shumë kapim, je shumë kapim, je shumë kapim, jini shumë kapim, je shumë kapim, je shumë kapim, po të them je shumë kapim, se tishe, e, tishe këshu, je shumë kapim, po të them, se logorite, e bom këshu, se që me theje që do marë, kishe e vese 100 mile e kishe, dhe njepi 50 që mu, ta mash në gjep, ta maju në gjep, edhe e japim të dyve, e bom këshu ma bedin, e bom, edhe ti, logorite, 50 i dha shumë, 50 edhe ti. Edhe ta në doktorit këshu edhe u mëllë puna. Nuk kërkoj, edhe doktorit së kërkoj, ma asë këshu, asë këshu. I ti më thunë muj me që i në zjerë për tekstet tjera. Si që për tekstet tjera? Po për zjerë për tekstet tjera, që për zjerë? Pa të gjikëron dhe binajet, ju ma shpinë s'ke veshë, ku gjikëron dhe binajet? Qysh më spine? Qysh më spine? Kastriot, jini kabim, jini kabim, në motra jota, ish kabim, edhe unë mund t'jem kabim, mund t'jem ku do, gjdo gjone, motra jota ish shumë kabim, shumë, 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 se me këtë sjele, që i bon gruja jota, të mbjeri mu pluksin ke shpia, e të kërcënoha mu, prit njemi. Jo, motra jote do në të të thoshte, atire, të lutem, Haxhi, më lidh vetën se në vënd t'i thua shmotra jote dhe gruaja jote, të lutem, se ki quptohen edhe teleshikuesit. Ti e pranove publikisht që ke gabimet e tua. Edhe pse këtu fillimisht kemi kaq ditë që takojmi bashkë, personalisht bashkë. Kemi 3 ditë që takojmi bashkë dhe je treguar burri më i mirë i kësaj bote. Ndërkohë, duaj lidhja telefonike me zotin Kastriot për të zbuluar kryesisht fajet e tua, por nuk e di se sa faje mund të ketë ajo zonjë, se nuk e kam në lidhje telefonike për t'i kuptuar. Atëherë, zoti Kastriot edhe njëherë, ju thoni që Haxhi Matjani e kërcënon me jetë motrën tuaj. Pra, nuk ka shanse që këta të dy të kthehen bashkë. Është kështu? Aty nuk e dijon për zotin se s'ka dalë shtëpinë që na bën, jo. Po. Ai a shumë bone si vlaj drejqi, sonë jo, jo, si vlaj drejqi, që jo. Sotë e Haxhi, të lutëm ta dëgjojmë deri në fund, si do përfundoj historia juaj. Keni dy fëmi, sa po e tha zoti Kastriot, fëmijët të shkojnë në jetimore. Po qatë shkojnë, jo, unë si lojnë jetimore, nuk i lojnë. Po me qatë do t'i ushqesh, Haxhi? Ti kërkoj me dhunë të rikthejet bashortja, kur bashorten e ke torturuar 25 vite. Po e nuk e kam torturu. Ka frik të kthejet, Haxhi, ka frik të kthejet. Se ka frik? Për shfarë ka frikë? Sepse e dhunon e torturon. Dhënon vetën. Ti e u duhet ishe brënda e kur avë sot? Jo se dhënoj unë. Jo se dhënoj unë, ajo dhënon vetën. Ose shteti, në rastin tua ajo është inexistent. Dhënon vetën, dhënon vetën. Si jo se dhënoj unë. Dhënon vetën. Që është kjo njeri që dhënon ka vetën? Atëri nuk që ka mirë psikikisht. Që të presë më unë, të bjeri mu e jo. Më ka prunë, nga Elbasani. Të lutë, mos në zirë të gjëra për nënën e 4 fëmive. Të lutë, për në të pyës për vajzën, ti thua vajzë është rrugve. Se është rrugve vajzë? Se është rrugve? Nona këte, em lehë nona. Si em lehë nona? Una i kënë në jetë të si nona dhe babaj, të dy keni detyra, të dy keni detyrime. Të dy, të dy. Të lutë, po. Po këtë në vendojnë. Atër, zoti Kastriot, kemi zonjën në lidhje telefonike? Jo, eri nusë e zlajtë edhe menoha se eri vjadetë të shumë. Mirë, atër, të lutëm, në qofë se zonja vjen, ose edhe në basit kemi mbaruar transmitimin e drejt për drejt ditën e sotme, është shumë e rëndësi të flasim e Violetën. Qfar do bëhet me dy fëmijët? Djali më i vogël, 10 vjeçar, në 12 të natës delë rrugve kërkon nënën. O t'i qojmë në institucion, ose t'i marri përsi për Violeta dhe të mundohemi që në përmjet strukturave shtetërore, ta ndimojmë Violetën, ti rrisi këta dy fëmi. Violeta nuk bëhet fjallë, dhe Violeta s'ka ashtë, i është ka tani. Mirë, Violeta nuk i do, Haxhi u këmgullë për t'imbajt dy fëmijët, tashmë hynë në rol institucionet shtetërore. Qfarë do bëjmë me interesin më të lartë që janë dy fëmijët? 13 dhe 10 vjeqë. Ndjekim publicitet dhe rikërëthem me njërë në studio. Ishte mi jemi rikëthyre për sëri në transmitim të drejt për drejt, si që shikoni nga plani madhi i regjisë zoti Haxhi, kemi shkoputur pikërish këtë thënje të ndën. Edhe njerë, nga balafaqimi shpesher në ndryshon situata në studion e emisionit me zemërta, por ne nuk e dim në qëfë se Kastrioti ka të reguar të vërtetën, apo të regoni ju të vërtetën në këtë studio, por gjithësësi janë në mes dy fëmi. Zoti Kastrioti thot që motra e ti nuk rikëthehet më në familje. Sot e more këtë lajmë publikisht. Mos të nëto më të akthesh bashorten në familje. Nuk rikthejet, nuk rikthejet me forcë. Nuk rikthejet me forcë. I kërcënohet jeta. Jo se ta kërrejse, logoritës unë i kam porosit. Se nuk ishe si kam porosit. Se nuk ishe vogël, se ishe moshën 20. Haxhi, qëpar të bëjmë e fëmijën? Jo, prit, një minutë.
ish nuk ish mosha vogël, se ish moshën 24 vjeqe, të merët me moshën 20 vjeqe. Të lutëm, Agji, nuk i vërtetoj do të këto gjëra, drejtohu gjukatës, Agji. Po gjukatës. Atere, buj... Po i drejtohu mërëse, se këto nuk vinë që, se vinë në kjo, unë s'kam qëfar të bëjmë. Atere, qëfar të bëjmë e fëmijët? Sot çfarë do bëjmë me fëmijët? Fëmijët, mua më interesojnë fëmijët. Fëmijët do t'i maj, ama si do t'i mbash? Do të me fëmijët, se siç ka thënë motra që do ta marr fëmin, do marr ikë me valiçin, merr këtë. Unë s'kam ç'a bëj. Se unë i kam paralajmëruar të gjithë. Je në gjendje t'i mbash fëmijët, Haxhi? Se ti thua në 12 natës më japim fëmijët që t'ushqejm fëmijët. Ke të ardhurë ekonomike, Haxhi? Po t'ardha s'kam, se nuk kam të ardha, po do punoj. Po si do? Do punoj. Po se deri tani nuk e punuar? Do punoj. Ajo si që braktis fëmijët, s'kam që bëj. Se braktis fëmijët ajo. Ne nuk e dim a i ka braktisur apo jo, se kemi dëgjuar, ajo ka qenë e smurë, dhe ju e pohuat në këtë studio. Që po ri më këmbët sepse ka kaluar një problem shëndetësor, është këshu apo jo? Po pra, është e ki vllai, ti e dëgjove zotin Kastriot që e ka mund këtu, thotë. Por, i është lutur bashortja juaj dhe motra e ti të mos i rikthej më të këty, Haxhi. E kupton këtë gjë? Pse se... Ka frikë. Që frike? Sepse ti e torturon. Se unë e vrasë, torturon. Po, ka frikën se edhe mund t'a vrasësh. Nuk e vrasë. Po qëfar e torturon e re? Nuk e vrasë, asë të torturon, asë të vrasë. Se e bën torturim vetës vetë. Jo mu, jo të torturon. Se më thot mu... Atërë, pak në si ka, Haxhi, të trafton, Haxhi? Një minutë. Të trafton, Haxhi, me ndonë se të trafton bashortja juaj. Po! Dritohu gjukatës, pra, për qëfar e dojë një bashorte që të trafton, dritohu gjukatës. Po, vëtë e prejnë gjukatë, e nuk prejtë gjukatë. Të lutem, ke shkuar për zidhjën e martesës? Jo për zidhjën e martesës. Ta divorcosh, pra, shko në gjukatë, divorcoje. Vëtë e prejnë gjukatë, nuk prejtë, dyherën gjukatë, nuk prejtë gjukatë. Një grua që trafton, nuk është një grua ideale që të rri në familje. Gjukatë Ti, edhe pse të ka tradhtuar, vazhdon ta kërkosh zonjën të kthehet në familje. E kërkoj. Edhe pse të tradhton. Edhe pse më tradhton, e kërkoj. Se nuk e kam fajin una, se të kem fajin una. Ajo ka fajin vetë. Se i bie problemet, i bie po vetë. Po pse e kërkon, Haxhi? Pse e kërkon rikthimin e bashkëshortes nëse e di që ajo të tradhton? Pse do që të rikthehet? Të rëkthet, që unë zdo gjohë do t'i mjëllë, po prapë me te. Po na jep një arsye që bashkëshortja juaj nëse ju ndjek sot, të kuptoj reflektimin tuaj. Ju kërkoni të kthet se do një në bani fëmijët. Jemi shumë dakord me ju. Keni shumë të drejt. Tani, juve, jepini një arsye zonjës që ta kuptoj pse ju doni që ajo të kthehet, e doni akoma. Do t'a respektoni, do t'i kryoni kushtet mira, nuk do t'a dhunoni. Bënë unë kushtet si që kam bërë kushtet e tjerë. Qëfar kushtesh, konkretisht, na i thua? Të rrgulloj shpije, të rrgulloj gjithë e gjontje, të rrgulloj. Aktualisht, po punon, Haxhi? Të thashe, pra, e kam ndërprej punën, që se ka i kjo, e kam ndërprej punën. E kam ndërprej punën, se e kam ndërprej... Po me qëfar jetoni, me qëfar jetoni, aktualisht? Me qëfar imban fëmijët? Me që të bërë, ja, në punë, në të në fshatë, punojët në fshatë të ty. Punojë në fshatë. Ju keni toka aty në fshatë? Po kam tokën, po të toka... I punoni tokat? Po kam punu në tokat. Merë një të ardhura nga ato shumë? Jo, nga komuna nga këte, s'ka masi të ardhë. Jo, e punoni tokën vetë, mbilë një produkti... Kam pas mjëllë, që se kam që banë, nuk i kam mjëllë më. Se ikë në rruja, që të bëjmë? Iku vjetë. Ha, pa pëtë, pa as i gje, as i fërti gje. I lanë fëmijët aty, në gjumë. Haxhi, dëgjo tani specialistat. Në këtë situatë, Aurel, që ndodheme, thashe dhe njërë fokusi i këti emisioni duhet të shkoj tek fëmijët. Kemi 2 djemë, 13 edhe 10, por mos arro se kemi dhe 2 fëmijët të tjerë. Një vajzë 22 vjeqe, që si që pëhoj daja, por edhe babaj në këtë studio ka përfunduar rrugëve, se qëfar do të thot ka përfunduar rrugëve, këtë gjë nuk e kuptoj dhe të thuash, ndoshta jo me krenari, po të thuash edhe hapur në një studio televizive, kjo është shumë e dhimshme për atë vajzë, që ka një nën, ka një baba, ka motra, ka dhe vlezër, të ketë përfunduar rrugëve, të ketë edhe dajalar, si që ishte zoti Kastriot, këtë gjë nuk arrita kuptoj. Por, kemi zotin Haxhi që nuk e pranon largimin e bashortes.
Kemi Kastriotin që thotë e ka torturuar, kërcënohet me jetë dhe i është lutur dhe i është përgjëruar të vllajë të mos e kthejmë më tek Haxhiu. Tani në zonjë nuk mund ta marrim dhe me dhunë ta kthejmë tek Haxhiu, qoftë ky Haxhiu dhunues që ka pretenduar Kastrioti, qoftë edhe ky Haxhiu që ne njohim në këtë studio. Unë nuk e kuptoj kush roli institucional këtu në këtë mes, sepse policia vetëm këto të dhëna na ka dhënë. Dy urdhra mbrojtje, një Haxhiu, një zonjë. Tu jemi të barabartë. Po, tani, ky është realiteti i shumë familjeve shqiptare, Evis, që në qoftë se do t'i kategorizojmë dhe do të kryejmë dhe një studim përgjithsisht në zona rurale, gjejmë problematikat njëjta të familjeve konkrete. Fillojnë dhe mendoj se shkaku kryesor janë të ardhurat ekonomike. Familjet cilat nuk kanë mjaftueshëm të ardhurat ekonomike nuk mundet dot kurrësisht të kenë qetësim familjare dhe gjithmonë do të jenë në situata sikurse është Zoti Haxhi sot, sepse njerëzit priren në një botë si kjo të kërkojnë gjithmonë më tepër. Natyrisht, duke ju referuar vetëm pjesës së fëmijëve, për të cilën unë mendoj se është interesi më i lartë në këto momente, nuk mund të gjykoj jetën që bën Zoti Haxhi, nuk mund të gjykoj dot moralin e gruas së Zotit Haxhi, sepse nuk i kam këto kompetenca, nuk më lindin këto të drejta ta bëj këtë arsye tim. Pa, ma mund ta themi që në bazë të një morali familja mbahet, ëh, kush janë normat e një familje duhet të themi në këtë shenjë. Por kur dy persona nuk mund të gjejnë dot gjuhën e përbashkët, nuk ka më rëndësi kjo familje. Kështu që ne kemi thënë shumë herë, divorci është e keqe e domosdoshme në shoqërisë. Pra në rast se ti Haxhi, bashkë me bashkëshorten tënde, nuk keni arritur në kaq vite të gjeni një bashkëpunim, një kompromis, të rregulloni marrëdhëniet tuaja, kjo martesë nuk të hyn as ty në punë, nuk i hyn as bashkëshortes. Përveç se do të sjell probleme, asgjë tjetër nuk do t'ju ofroj. Ama jam shumë dakord dhe realisht më vjen shumë keq sot që Haxhiu është në këtë gjendje ku kërkon rikthimin e bashkëshortes për arsye se fëmijët kanë nevojë për nënën dhe nuk kanë nënë botë ti braktis fëmijët. Tani un kërkoj sot nga zonja, nëse zonja na ndjek, pa i gjykuar jetën e saj, pa i gjykuar kërkesat e saj, të reflektoj dhe të mendoj që nevojitet një komunikim me Zotin Haxhi në interesin më të lartë të fëmijëve, të gjejnë një komunikim të përbashkët dhe të vendosin për mirëritjen e fëmijëve. Pastaj le t'i drejtohen organeve kompetente, le t'i drejtohen gjykatës me kërkesat që kanë të dyja palët për zgjidhjen e kësaj martese. E mira është dhe kurse si nuk do t'ja sugjeroja asnjë nënë në këtë botë të iki dhe të mos i kthej syt për fëmijët. Ne mund të mos i kthejmë syt për personat me të cilët kemi dashur të ndërtojmë jetë dhe një familje, por syt do t'i kthejmë gjithmonë për fëmijët të cilët i bëm sepse deshëm. Edhe kur të rrezikohet jeta, nuk ka asnjë fëmijë. Nuk ka asnjë grimcë. Për pjesën e rrezikimit të jetës nuk di të ta them nga kaq sa kam parë Zotin Haxhi, të mund të them nëse është një dhunues apo jo. Sepse ka një disavantazh sot me të ftuarin që ne kemi në studio. Të kërkoj ndjes, por niveli arsimor që ju keni, ju krijon një disavantazh, sepse nuk mundeni do të shprehni gjithçka që mendoni ashtu si që mendoni. Dhe ndoshta kjo mund të krijoj një keshkuptim dhe nuk e interpreton si që duhet mendimin tuaj, atë çfarë ju doni të na i thoni, nuk mundeni do të na i thoni me fjalët e duhura, ama unë kam kuptuar, Zoti Haxhi, kam kuptuar shumë, por në këtë jetë, për një burrë, nuk mjafton vetëm të kërkoj gruan me një fjalë riktheu në familje. Familja kërkon shumë angazhim, kërkon shumë përgjegjësi, kërkon që së pari burrin që ne kemi quajtur gjithmonë shtylla e familjes, shtyllë. Po, të bëj përpjekjet maksimale në mënyrë që të krijoj mirëqenien në familje. Dakor. Dhe nëse ju jeni gati që ta bëni këtë gjë, do të ishte shumë mirë që në mënyrë njerëzore dhe shumë qytetare të komunikoni me bashkëshorten tuaj, t'i premtoni asaj se asgjë e keqe nuk vjen nga ju, në mënyrë që të jepni zgjidhjen e duhur familjes, fëmijëve, por dhe vetë ju. A je gati, Zoti Haxhi, ta bësh këtë gjë? Por çdo gjë unë jam gati, nuk jam se jam kundra. Mund të quhet kjo një deklaratë që ju po ja bëni gjithë shqiptarëve sot në këtë studio dhe një premtim të cilin do ta mbani dhe t'i kërkoni bashkëshortes tuaj të kthehet dhe të merrni një vendim për fëmijët? Dakord jam, për çdo gjë unë jam dakord. Nuk jam se jam kundra. As ajo, as unë. Në qofë se unë bëjë dhunë në kundra asaj, në qofë se bëjë dhunë në kundra asaj, ajo ka drejt pasaj që të me thotë që vese këtu.
Jemi shumë i qartë. E qartë mesazhi edhe premtimi i Zotit Haxhi. Unë do doja të lidheshim edhe njëherë me Zotin Kastriot në fund të këtij emisioni. Por nuk e skam. Mirë, e ka dhënë këtë premtim publik, avokat, sipas këndvështrimit tuaj. Jemi në një moment ndërmjetësimi ndoshta. Dhe pastaj dalim tek kapat e gjorë për cilat duhet. Po dëgjojmë vëmendje emisionin. Dhe fjalia e fundit që the që realisht çdo bëhet me fëmijët, se kjo është problemi, sepse në pikën që janë, mendoj se kanë nevojë për dikë të ndërmjetësoj. Kanë nevojë për dikë që të bisedojnë dhe të merrni vendimet përfundimtare çfarë do bëni me fëmijët. Tani sigurisht është e pranueshme kjo që shprehe këtu që nuk do ta dhunoj, nuk do ta nuk ka as. Por besoj se është mal i lartë ky që ke për të ngjitur Haxhi, sepse një grua që ka frikë të vi në shtëpi, po ka frikë, është bërë dëm shumë i madh. Është bërë dëm shumë i madh. Haxhi, dëgjoj apo. Besoj se është rrugë e vështirë që të fitosh besimin përsëri të bashkëshortes. Gjithsesi, ajo që ka rëndësi është e para në këtë emision, morën vesh që bashkëshortja ndodhet tek ta afërmit e saj. Dhe mendoj edhe nëpërmjet numrit telefonit që kemi, edhe emisionive të ndihmoj, që të vendosen urra komunikimi, që të vendosin më në fund çdo bëni për fëmijët. Që fëmijët të shkojnë në qendra rezidenciale ose unë nuk më pëlqen. Nuk më pëlqen. Nuk jam dakord, por gjithsesi, këtë vendim ne nuk mund ta marrim as këtu dhe nuk mund ta merrni as ju vet. Ju keni nevojë për ndihmë, duhet të jenë strukturat përgjegjëse të shërbimeve sociale në bashkinë e Lushnjës, duhet të jenë aty. Të shikojnë realisht si është gjendja, si është kushtet e jetesës, dhe të gjithë bashkë duhet të merret një vendim si do vazhdohet me fëmijët. Qoftë edhe të merrni ndihmë ekonomike, të merrni një ndihmë nga bashkia të ndihmojnë, dikush, biznesmen, njerë. Nuk ka jep ndihmë ekonomike, është kusht në lusë. Jo, qoftë edhe për biznesmen që janë aty, për të ndihmuar. Për të ndihmuar. Edhe unë në fakt që me gjithë ato avokati ju thoni të kërkojnë ndihmë. Ndihmë bashkëpunëtorëve të këtij emisioni edhe mund t'ja kërkojmë se jemi edhe në muajin e shenjtë të Ramazanit. E pa diskutueshme se shumë shoqata, shumë bashkëpunëtorë të këtij emisioni kanë kërkuar të lutem atje qëndrojnë. Kanë kërkuar të bëhen pjesë edhe të bashkëpunimeve të tyre, të kontributeve të tyre dhe këtu nuk ka asgjë të keqe. Por që të mbahet një familje me kaq shumë problematika sa ka brenda. Ja i ndihmuam ne, i çuam një vit ushqim falas kësaj familje. Por Haxhiu duhet punoj. Po patjetër s'bëj. Duhet ketë ato paranojat e ti, më solli djalin nga Elbasani, më solli djalin nga Kiri, shkon me djem të ri dhe shkon me burra pleq. Të lutem, duhet t'i hym më me themel diskutimit të në kësaj studioje. Më jep pak Haxhi, të lutem, qëndro ulur. Atëherë, ja po japim, po nuk mbahet shtëpia me mjelluaka të popullit. Duhet edhe zonja të kontribuojë, të punojë. Shikoj çfarë bashkia. Shikoj çfarë bashkia. Duhet atë që patjetër në halin që ka, në frikën që ka, ka përgjegjësi për fëmijët. Në mos monetare, shpirtërore, duhet të jetë aty. Nuk braktisen fëmijët. Në qoftë se mendon që fëmijët janë në rrezik pranteje, të bëj kërkesë të marrë fëmijët. Qoftë në urdhër mbrojtje kërkohet që fëmijët të hiqen nga ambienti ku janë, të shkojnë në një ambient të sigurt. Megjithatë, avokat, në fakt ka dhënë një zgjidhje që mund të jepet kësaj situate, mendoj e vi, sepse mund të ulumtohet dhe mund të verifikohet statusi i kësaj familje, mendoj, mund të verifikohet sigurisht edhe sjellja e Zotit Haxhi në disa kohë dhe donatorët që mund të bëjnë një dhurim të tillë që do të ishte gjëja më e mirë, mendoj, t'i rregullonin jetën kësaj familje. Edhe nëse Haxhiu do të jetë me bashkëshorten apo edhe pa bashkëshorten, nëse do të vendosë ti mbaj fëmijët Zoti Haxhi, mendoj se ata kanë nevojë për kushte optimale për të jetuar. Kështu që teksa ne kemi dhe shumë emisione televizive, po kemi dhe shumë donatorë, të cilët i studiojnë këto lloj rastesh, pse mos të jetë rasti i Zotit Haxhi, një rast tipik në të cilin mund të shkojnë edhe të ja rregullojnë sadopak jetën që edhe psikologjia e këtij zotrie që kemi sot në studio të jetë më e mirë, të marrim më shumë pozitivitet
identitet nga jeta, sepse në kushtet të tila, çfarë mund të presim për një familje të tilë, Evis? Sigurisht që do të jetë pasuar nga probleme. Ka një reagim edhe jashtë kufijve të Shqipërisë, më sa njoftohen në kufje edhe nga familjarët të bashkëshortes tënde që marrin jashtë kufijve të Shqipërisë. Nuk e di, jo, nuk është vajza, ajo pretendon që është një tjetër pjesëtare e familjes, aq më mirë të ishte vajza, unë do ta doja, sepse jeta e asaj vajze, edhe pse nuk të takon se ti ke qenë thjesht njërë kujsaj, e ke përmendur në këtë studio. Dhe ka anashkaluar vajzën tënde. Është shumë e dhimbshme të dëgjohet që një vajzë 22 vjeçare nga babai dhe nga daja që ka përfunduar rrugëve. Sikur e thoni me krenarinë më të madhe. Pra, gratë në këtë studio ditën e sotme janë përdorur si objekt në shitje. Që t'i japim kë burrë të kërkojmë blesi, ata martojmë apo mos ta martojmë, atë rri motra me fëmijët apo mos të rri bashortja të rikthehet tek axhiu, ata rrajmë, ata vrasim, sikur të jetë një qenie jo humane. Për këtë jam shumë e indinjuar ditën e sotme në këtë studio, dhe nga ju dhe nga zoti Kastriot. Nuk e di, stafi do pyesi kushurirën që ka pretenduar që është kushurira, se mund të jetë edhe vajza. Nëse ka interes për emisionin Thënia e kësaj zonje, për të balancuar pak edhe palët, sepse pala tjetër është dëgjuar në të vllaj dhe zoti Axhi është i vetëm në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Nëse ka një detaj, ka një interes, atëherë ma kaloni më një herë në studio lidhjen telefonike me zonjën. Atëherë Klodi, jam tek ty sot. Po. Do bëj një zgjedhje për t'i dhënë zgjedhje. Zgjedhja ime. Do bësh një zgjedhje për t'i dhënë një zgjedhje. Po. Zgjedhja ime për të bërë zgjedhje është pashmangshmërisht divorci. Divorci. Absolutisht, po nuk ka, shikoj pamundur sepse një nën, një bashorte, e cila largohet më shumë se një herë, s'po themi as dy as tre, më shumë se një herë nga familje, duke lënë fëmijët e mitur pas, do thotë që ajo nëna e bashkëshorta e femër nuk do të kthehet më në banesën bashkëshortore. Shikoj që martesa ligjore, sepse erdhën për problem tjetër dhe doli diku tjetër. Erdhën për problemin e fëmijëve që i kishte në emër të bashkëshortit nga martesa e parë dhe shkum tek divorci. Shikoj një tronditje të martesës. Në gjitha elementet e mundshëm, që i parashikon edhe kodit i familjes, qoftë nga dhuna, qoftë nga keq trajtimi, qoftë nga fyerjet, qoftë nga shkelje besnikërisë bashkëshortore, gjitha këto elemente të cilat për njërën palën, për palën tjetër, i ka bërë të pamundur jetesën e përbashkët. Pra, unë vlerësoj që jetesa e përbashkët e këtij çifti bashkëshortor është e pamundur. Çka mua më imponon, një zgjedhje për të bërë zgjedhjen e martesës. Zoti Axhi ka dy forma në rastin konkret. Po do të zgjidhë martesë e mirë kuptim dhe të merren vesh për punën e fëmijëve, ose ke për të shkuar në burg Axhi, kush e si shohën situatën. Po e them, unë si unë nëse kam, unë na faj. Ke faj, s'ke faj Axhi? Nëse ka ajo, ta marrë ajo. Ke faj, s'ke faj Axhi? Të dy palët keni fajet e juaj, ha? Të dy palët. Të dy palët. Tani nuk ku më shumë e ku më pak e të dëgjojmë. Po, ku më shumë e ku më pak? Po. Nuk ka rëndësi. Se kush është shkaku inicios, se cili është shkaku inicios, për cilë një pasoj, për mua nuk ka rëndësi fare. E nisa u mora fillimisht me shkakun inicios, por dhuna është e pa justifikuar. Në qoftë se ka shkelit besnikërisë bashkëshortore, sikur se mendon Axhiu, ka instrumente të tjerë. Po nëse janë paranojat e Axhiut, e di pse them këtë gjë? Le ta mirëpresim këtë telefonat që ka mbritur jashtë kufijve të Shqipërisë. Një familjare e bashkëshortes tuaj e ka takuar vjet dhe gëzonte pikërisht nga një aparat celular që zonja juaj kishte marrë sepse ja kishte dhuruar vajza që jeton në Itali. E dëgjojmë këtë zonjë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëdita. Jam një gjuhë rregull të juaj, zoti Evis. Faleminderit. Ju ndjek çdo ditë. Dëgjoj, doja t'ju thoja që ata janë në varfëri ekstreme gjithmonë. Unë e kam kushëri parë, por unë nuk e kam takuar shpesh atë. E kam takuar vjet në një dasëm, e pash mbante një celular në dorë, më tha shikoje, ishte gëzuar, kishte qef e vit. Po. Pastaj ai për dhunë ka ushtruar gjithmonë e ka rrahur. Po. Kam dëgjuar, më ka thënë vet ajo zonja. Ajo sa pretendon ai pastaj, jo lidhje, jo kështu, jo ashtu, ato janë gjëra të kota, ata duhen ndihmuar, se ata kanë qenë gjithmonë të varfër. Ju thoni që varfëria është shkaku i divorcit të kësaj familje, më sa duket atje po shkojmë tek divorci. Ajo dhe ku ka qenë gos, pati në fatkeqësi u martua e vogël, e la burri, edhe kështu që kanë qenë varfër dhe ku kanë qenë fëmijë. Të kuptoj. Po në lidhje me dy djemt e vegjël. Dy djemë të mendoj shteti, përderi që ajo nuk do të kthehet, ka një arsye.
A i për të raur e ka raur gjithmonë. A i s'punon, zonja i vitë. Nuk punon. Êshtë dëmbel. Të kuptova. A i, unë njohë për vitësh atë. Të kuptova. Edhe vjetë ishim në një dasëm, a i ikën nga dasëma, unë i takova në rrugë dhe më thanë që nuk hodhëm lekë. I thash nuk do njëri lekë nga ju dhe thash. Ju një afton të keni për vetën tuaj. E kuptova. Që mendoni për ata fmijëvi, se dhe fmi pasaj nuk majnë rrugë të qia nga fukaralot. Pa diskutim, pa diskutim. Një djalë ka përfunduar çoban në Greqi dhe shumë mirë bën, por se ka kthyer më kokën pas të kontriboj me të ardhurë ekonomike familjen. Vajza pas ka përfunduar rrugëve. Ma qëta çoban, dhe e visë. Po ta janë fmi që janë rritur me zunë, që janë rritur ta bukë, kuptova. Të ngopu një bakë me bukë, me bukë fatë. Ju e dinit faktin që vajza ka përfunduar rrugëve? Jo, këtë nuk e di. Këtë nuk e di. Vajzën e madhe i di që është një talin Firenze, po për atë tjetër nuk e di. Mirë, unë të falenderoj zërin se nga ka ndimuar shumë korekësia e këti opinione. Falemderit, falemderit. Më sa duket varfëria është pjesë e kësaj familje, pra ndaj të gjitha instrumentat shtetëror në ndim të këti zotrije për ta punësuar atë të tiku, për t'i dhe një punësim ati, për t'i dhe një rok të sigurt për ata dy fëmi, me gjitha të edhe zonja ishte dakor që fëmijët të shkonin në institucion. Të marrë vetë vendimin tjetë person që të kërkoj të punoj, se nëse nuk do doj të punoj, që fërë doloj gjithë të ofroj shteti, nuk ka punuar gjithë jetën, imagino në moshën 52 vjeqare. Nuk do të mundet të arreguloj do të jetën. Klodi, justifikimi nga varfëria dhe mungesa të arve për mu nuk përbën shkakt mjaftushëm për ushtrimin e dhunës. Parimisht jam kundër dhunës. Nuk ka asë një loj justifikimi dhuna. Jo dhuna, po që lindin probleme të cilat qojnë dhuna. Nëse do po, problemet pra, konflikti kryesor njës nga mëspasja, duke mëspasur njërzit e në gjithmonë në kërkim të gjërave më të mirë. Klodi, kush është zgjidhja, si pas teje? Divorci më është i pashmangshëm. Më është i pashmangshëm. Në të kundër. Po ti e kupton sa kur Gula Gjiu nuk do të divorcohet? Nëse do të vazhdoj, a Gjiu, ta kërkoj, ka vepër penale. Ata duhet të shkojnë në divorc, por duhet fillimisht të krijojnë një komunikim të cilin zoti Agji e premtoi. A dëgjove me vëmendje relatimin që bëri? Jo, nuk mund të dëgjoj se çfarë thonë të tjerët në opinion të zonjës. Zonja mund të mendoj ndryshe tani, ne pra da jemi këtu të përcjellim një mesazh tek ajo. Tani po ti shet mesazhi Klodi. Se po bëjmë një Klodi, Klodi mesazhi kryesor është që nëna të kthehet për fëmijët, jo të qëndrojë me zotin Agji. Ore të kthej syt për fëmijët të gjejnë zgjidhjen e martesës. Po ti mendon që një femër e cila ka lënë fëmijë, një grua, ju lutem, përdorim terma korrekt, jo një femër, një grua, Klodi. Po, më fal. Femër, grua, një të lutem, është më korrekte, të është përveshët e gjithë ato që ndjekin. Fëmijët dhe largohet, çfarë do të thotë? Ka një arsye shumë madhore, një arsye tepër madhore. Patjetër që ka arsye. Po pra, po nëpërmjet rregullave që dhe institucioneve të cilat krijojnë sigurinë, një sekond, po flasim vetëm për lushin, po mund të kërkojmë ndihmë pra në institucione. Tani do të marrim studime dhe t'i vlerësojmë gjërat me të gjitha komponentët. A mundet një nën ta braktisë fëmijën? Urdhëro? A mundet një nën ta braktisë fëmijën? Ka një, mund të japë zgjidhje martesës shkojnë divorc. Po ka një arsye madhore, po ata fëmijë nuk i kanë asnjë. Është edhe një zgjidhje që nuk i braktis fëmijët Aurel, po i çon në institucion. Nga pamundësia e ushqyerit. Atëherë duhet ta bënte këtë përpjekje. Në 2019 i japim 100 për të ngrënë. Atëherë duhet ta bëj këtë përpjekjen, pra duhet të kërkoj ndihmë. Çfarë? Ne dishim të shmangnim institucionin sepse nuk jemi dakord. Do të kërkoj zonjën, jam shumë dakord, nuk mund të jetohet në dhunë. Ti e di shumë mirë revistë dhe ndoshta është kuptuar edhe nga opinioni që un kam dhënë vazhdimisht në studio. Un jam kundër dhunës ndaj gratë. Patjetër. Nëse një nën kërkon që fëmijët të rriten në kushtet mira dhe optimale, pavarësisht faktit nëse mund t'i gjendet apo jo, duhet të gjejë atë rrugën e ndërmjetme që fëmijët të shkojnë në këtë institucion, të qëndrojnë aty, të rehabilitojnë aty dhe mos shëndrojnë. Vendosim fillimisht Klodi, sa i mirë dhe gjithë ata që na ndjekin, por mbi të gjitha edhe zoti Haxhi, vendosim urat e komunikimit, do vendosim se kush është më e mira e mundshme për çiftin. Në fjalë ju e keni dhënë një premtim publik, por nuk e di se si e merr të mirëqen zonja apo jo premtimin tënd. Zoti Haxhi, se duhet premtoni dhe ta mbani premtimin. Por nuk mund ta detyrojmë dot zonjën të rikthehet tek ju. Ajo që më intereson më tepër është çfarë do bëjmë me këta dy fëmijë kur të vendosim komunikimin midis jush
edhe zonjës tuaj. Faleminderit edhe një herë për prezencën në këtë studio. Faleminderit Axhi. Vazhdo të reflektosh. Falenderoj avokatin, psikologin, opinionistin. Faleminderit edhe ju miq që na keni ndjekur ditën e sotme. Më vjen keq që në këtë vigjilje të 1 qershorit këta dy fëmijë do ta festojnë, nëse mund të festojnë si gjithë bashkëmoshatarët e tyre 1 qershorin ditën e nesërme pa prezencën e nënës, pa ngopur barkun me bukë. Do të mundohemi që edhe nëpërmjet bashkëpunëtorëve tan, të paktën të sigurohen ushqimet bazike të kësaj familje, të paktën për ata dy fëmijë. Jemi edhe në muajin e shenjtë të Ramazanit e shikoj që në këto momente është shprekur Zoti Axhi, do marrë masat e duhura Zoti Axhi. Dhe shpresoj që ditën e hënë të vi me një lajm të mirë që kjo fundjavë ti ke gjetur këta fëmijë të paktën me disa ushqime më shumë. Faleminderit që na keni ndjekur ditën e sotme. Vazhdoni të na ndiqni dhe në rrjetet tona sociale, në Instagram dhe në Facebook, jepni mendimet dhe opinionet tuaja pa atë fjalorin e përhershëm dhe pa ofenduar asnjë nga paneli sotëm, por asnjë edhe nga personazhet e historisë në fjalë. Duam vetëm ndihmat tuaja me mendime dhe me opinione, pse jo, nëse do keni mundësi edhe ndihma financiare. Na ndiqni në Agjencinë e Lajmeve Balkanweb, Gazeta Shqiptare Online. Të gjithë ju që nuk e keni ndjekur këtë histori dhe doni të kontriboni, na gjeni ditën e nesërme në kanalin tonë zyrtar në YouTube. News 24 Albania, klikoni tek emisioni Me Zemër të Hapur. Dhe ju falenderoj për ndjekësit e shumë të kësaj faqe. Bashkëtakohemi ditën e hënë, deri atëherë një fundjavë të këndshme, pa strese dhe pa probleme. Dhe për voglushët, gëzuar 1 qershorit dhe festofshin sa më bukur. Por më e rëndësishme është sa më të shëndetshëm në familje të shëndetshme, ku nëna dhe babai janë protagonistë në jetët e tyre. Ky është urimi më i mirë që mund t'i japim voglushëve në këto momente. Bashkëtakohemi të hënën.